Tre ditë më parë, Bashkia e Tiranës vendosi shembjen e shkollës Sami Frashëri duke deklaruar nisjen e procesit të rindërtimit. Pavarësisht kësaj, në Agjencinë e Prokurimeve Publike bëhet e ditur anulimi i tenderit për studimin dhe projektimin e ndërtesës së re. Vetëm për këtë fazë, Bashkia e Kryeqytetit ka parashikuar të shpenzojë 3.600.000 lekë pa TVSH. Por, në Agjencinë e Prokurimeve Publike, argumentohet se asnjë nga kompanitë që shprehën interes nuk plotësonte kriteret. Në total është anuluar tenderi për studimin dhe projektimin e 10 shkollave me një vlerë prej 14 milion lekësh pa TVSH. I njëjti veprim është bërë edhe për projektimin e 5 objekteve të tjera të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit me një vlerë prej 7.4 milion lekësh. Më parë, u bë e ditur edhe anulimi i tenderit për rindërtimin e banesave një katëshe për familjet e dëmtuara nga tërmeti.